Εσύ είναι η μικροφόν. Ρούδι! Ο Σπίρ, ο Ιλ με μπουκαρισε. Έτσι όμω σκόλ, νου έτσι όμω λούφ με νέα τέρα. Gjithë Shqipëria, gjithë bota, ju kam bashkë, shkën gjithë. Drejtësi du. Vetëm drejtësi. Ule. Nuk më gjenë gjo. Asi gjo nuk më gjenë mu. Asi gjo nuk më gjenë. Vetëm drejtësi. Duhet ujtë së Pimartini. Shumë duhet ujtë mu se se ka. Ka katër ditë se sëmë për Martini. Hajde. Nuk kam për Martini u. Nuk pia së. Kemi përcjell drejt për së drejti pamje vërtet dramatike në momentet të fundit. Jemi të detyruar dhe për shkak të transparencës, duke qenë se Syri Televizion me grupin e xhirimit ka përcjell në çdo çast atë që ka ndodhur. Në këtë moment jemi duke parë që tezës Martinçanit ka humbur ndjenjat. Ka qenë shumë e vështirë në fakt për këtë të fundit për të dhënë një deklaratë për mediat, në kushte shumë të vështira dhe të rënduar psikologjike me një trishtim të jashtëzakonshëm. Ka folur disa fjalë për mikrofonin e gazetarëve që i gjenden atje. Ju kërkojmë ndjes edhe për emocionet, pa diskutim është një prej ngjarjeve më të rënda që kemi transmetuar drejt për së drejti. Protestat ditën e sotme ka qenë me mesazhe shumë të forta, ka patur adoleshent, shok të Martinçanit, 14 vjeçari që ka humbur jetën 2 ditë më parë si pasojë